Cilësia e vajit është ekstra i virgjër edhe ne besojmë dhe e kemi edhe dokumentuar që është ekstra i vaj, i virgjër. Unë jam një përdorues i Azofertit në fermën tonë. Kemi vite që e përdorim, sepse mendojmë që ka pozitivitet në produkt dhe ne duhet të jemi sa më afër konsumatorëve për për veçoritë që Azoferti ka në zhvillimin e bimës edhe në produktin final. Unë kam një plantacion goxha me ulli të madh, jemi në proces vjelje dhe vjelja vazhdon dhe cilësia e produktit është shumë e mirë dhe kemi goxha prodhimtari. Ullini është më i pastër dhe ne pretendojmë dhe besojmë që Azoferti është një produkt që ne jemi drejt finales me bioprodukt, jo me pesticide, jo me mbetje nga plehrat kimike.